Njerëzit është mirë me kuptu një detaj të rëndësishëm të njeriu. Çdo njeri në këtë botë ka dy dimensione, dy rrafshe. E para është dimensioni i jashtëm që përfaqësohet me trupi, pjesa fizike e njeriut. Na jena të thirrën fetarisht mos me i përqesh njerëz, mos me i bullizu njerëz, me respektu njerëz që janë handicap, që mundën me pas defekte fizike. I kanë ndalu krejt, domethënë atakimet që kanë bojnë me pjesën fizike. Mirë po mos harroni. Feja na ka porosit me dalë në dimensionin e dytë, dimensioni i brendshëm, i cili përfaqësohet pe ndjenjave, pe ndjesisë. Për mjau zbërthy që çto dy bota pja u bini shembull për jetës. Merr një fëmijë ose fëmijën e juve, ose të nipit, ose mesën, ose një fëmijë të shtëpia, edhe a i keni pa kur të dëjsh një fëmijë pak e shtrëngon, e shtrydhe dhe e dëne, edhe vazhdimisht i buzëqesh. Ndonë se ti të dasht pak mënyrë të prune, mund është me a shkaktu dëdhimbje, po a i knaqet të kesh, për atë qko sa ta shef tyren të buzëqeshën. Ofroju një fëmije, mrolju, bërtiti, edhe mos e prek me dorë, mas një sekundi fillon me kajt. Në rastin e parë, ti e ke ndrydh fizikisht, po nuk ja ke lëndu ndjenjat se ftyrën e ke pas buzëqeshne. Në rastin tjetër, ti nuk e ke prek fizikisht, po ti e ke lëndu emocionalisht edhe aja ka fillu me kajt. Për me kuptu qysh pej fëmirije, që njeriu ka botë fizike edhe ka botë emocionale. Edhe na, çka është më rëndësi në qëtë kontekst? Që atë sa respektojmë dikan fizikisht, do të me respektu emocionalisht dhe ma tepër, sepse njeriu ma rreziku mu lëndu emocionalisht se sa fizikisht. Atakimet e përditshme, gjithmonë starti është ofendim i ndjenjave, tani vjen deri te pjesa fizike. Gjithmonë pjesa emocionale i paraprim pjesës fizike. Pejgamberi o modeli respektimit ndjenjave. Unë i kam një 4-5 shembuj veç për ilustrim, për ndryshe krejt jeta e tij u ka në respektim i ndjenjave të njerëzve. Për shembull numër 1. Kur në jetën e tij nuk ka dalë në publik me ataku dikan me emën me mbi emën. Asnjëherë s'ja ka apostrofu dikuj emnin. Dikuj që ka mujt me gabu, dikuj që ka bu një vepër, ose ka bu një lëshim, ose ka bu një devijim caktum. Ajo dalë ka thonë, çka është puna e disave, dikush, gjithmonë e kalon të panjohun. Pse?